analizoni, kritikoni, ne... Kjo është një ditë e mirë për Shqipërinë, apo jo? Në këtë ditë padyshim të mirë për shqiptarët, kryeministri Edi Rama i shoqëruar nga ministrja e integrimit Lajda Gjosha ka ndalë së bashku para medias për të vlerësuar këtë etapë të re të integrimit, për të falendëruar të gjithë kontribuesit në këtë proces, në majorancë apo në opozitë, dhe për ta bërë të qartë se qeveria është fokusuar tashmë në sfidën e radhës, që është hapja e negociatave për antarësim. Statusi është si fejesa, fejesa ka kushte se pa plotësuar kushtet nuk martohesh dot. Kështu që asë nuk diskutohet që procesi vjen duke u bërë më intensiv, ne jemi të bindur që do t'ja dalim, pavarësisht se çfarë kushtesh vendosen. Është një proces që ne nuk i vëmë dot një datë, por mesazhi që ne morëm sot është se me të vërtetë projekti europian funksionon. Tashmë qeveria ka 5 prioritete të qarta për të plotësuar, në mënyrë që vendet anëtare të hapin negociatat për antarësim, dhe shteti ligjor është një prej kritereve më të forta të BE-s. Prandaj edhe në këtë dalje, kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se nuk ka kthim prapa në proces. Ne do godasim. Mandati ynë i 23 qershorit është një mandat për të goditur, nuk është një mandat për të justifikuar, sepse nuk mund do të më të turprohemi dhe asë mund do të më të bëjmë se hirë se si gatet me qekiq, lëshojnë gatet me armë dhe gatet me armë vrasin njerës. Për këtë reformë ashtu si dhe për reformën territoriale, lideri majorancës është prehur i hapur për bashkëpunim me opozitën, por pa lejuar bllokimin e procesit. Kryeministri Rama ka lajmëruar se festa për statusin do të zhvillohet pas vendimit final të Këshillit Evropian në 27 qershor dhe të ftuar do të jenë të gjithë, edhe ish kryeministri Berisha. Do të jetë një mbrëmje pasi vendoset dhe vula nga Këshilli Evropian ku do të jenë të ftuar që të gjithë, pa përshtim, pa dallim. Qëllimi i kësaj feste sipas kryeministrit është që të bashkojë të gjithë ata që kanë kontribuar për këtë ditë. Ndërsa si kujtim nga koha kur vetë Edi Rama së bashku me studentët e dhjetorit dhan kontributin e parë për demokracinë dhe integrimin në Shqipëri, kryeministri i cili e priti online vendimin e statusit postoi një fotografi të tubimit të studentëve në dhjetor të vitit 90, shoqëruar me një koment: "Dhjetor 90, në fillim rrugën për Shqipërinë si gjithë Europa në qytetin studenti."